Prinz Leka ka qenë në Pallatin Mbretëror rreth orës 15:20 të ditës së martë, pra të një ditë më parë, kur është takuar fillimisht me administratorin e vilës mbretërore, dhe tek ai i ka kërkuar llogari lidhur me një dollap i cili ndodhet në hyrje të vilës, pse ishte i hapur? Ja, po, pse ishte i hapur ky dollap, pasi kjo nuk ishte pjesë e marrëveshjes, pra që sendet personale të tij apo të familjes të trashëguara të hapeshin nga ish bashkëshortja, duke i kërkuar llogari administratorit, i ka kërkuar ati ta shoqëroi deri në ambientet e katit dytë aty ku ndodhej vajza 3 vjeçare. Në dhomën e saj e mitura ka qenë nën shoqërinë e gjyshit të saj Gjergj Zaharis, babai të Elias, i cili në momentet e parë sapo ka shquar Prinz Lekën ka fituar në tek ai fjalët që nuk ishte fytyrë. Kjo është sipas dëshmisë princit. Sushëri për shkak të verbal prezencës të Prinz Lekës që sipas tij se lidhet edhe me lidhjen që Prinz Leka ka tashmë pas procesit.